Kërëkohër se dhejrë të kajtë
Zoom koja traje emisione Pegamberta i Salatu Salam me konvertu Aren që e ajtë e ka shpenzu në kohën e të nëshme të arim në lere në matje për se një miliard dolar. Kjo bërë me imaginu se sa zemër gjerët, se sa e gjimet, se sa u dashtur të e pegamberi a.s. sa që nuk ka kursu asgja për hirë interesit të mejtë. Sa që edhe sot e asaj dite është prej hotelet më të mëdha në Medinë, është prej kuafeve që është në emër të tyre dhe ka llogari në emër të Hazreti Osmanit dhe vazhdon. Do të thotë pamirësia e tij për fituar muslimanët edhe ditë të sotme. Kretorna të ati hoteli, si një për hajgjive, si një vizitori Medina, ato kretë kalon për bëmërsi dhe hatë lëgarin e Hazër të jesë hanë. Pra marë i rëshënë në ka të që ajhje, dhe hatë sadaka ati, bëmërsi ati, që më të lapu ti, më së ndëpite dhe rinë kane. Por ati, Hazër të Osmane ishte ka një mërzitë, sa që edhe në kërinë selamin, Sadrë në Vakasë. Se Andri, edhe kërë mazitër të si ka mësi, mështë në ma selam në Hazreti Osmanë, është këtë të Hazreti Umerë. Dhe i pregonë se që ka ka ndohë. Se normalisht, selam e është sënetë në rëmë, kur se me këti është vazhjetë, është e rëgjushtë. E kjo është arsujë që Hazreti Sadrë në Vakasë, shqetsohet edhe mazitër që Hazreti Osmanë mështë në kjo selam. Shkatëve, anë kohët të Hazër të mërë të kështu më ka ndohin në gjatë një dash selam dhe nuk më fej selam Hazër të Osmanit. Hazër të mërë shkon të Hazër të Osmanit dhe pyrë për asim, pëse nuk ja ka të selam. Dhe pyrë të regonë se nuk e kom asikon mi, asikon me para në ndu se në kush ka qenë gjatë një për kush ka një shqetsimi që e kom pasën në kohën për pegamberi a.s. që në kohën dhe në kohën dhe në kam në cilën këtë gjare ka ndohë më në kështonë fizikisht pegamberi a.s. po thëtë ka qenë një ditë për kërë është konë të nga të revu për një doa, një lukje që ka thonë pegamberi a.s. në kohë të lashe besimtare që i ka e në këtë lukje që nuk i gjanë zjedje nëse e lezonë edhe përseri këtë doa. Por në që ato moment të thot, ndishka e kanë thiru familja, e kanë lërkrej, edhe ka shku në shpejt. Dhe kush më kur nuk e ka thiru për këtë doa, kjo të të shko më rëzija të qysh, e kena lanë këtë mundësi, këtë shansë kështë madhe, dhe me mësu një lutje edhe në dalë nga Pegamberi a.s. sëram, që do të kishë në përfitu krejt njerëzija, krejt një me i fidejnë kjami. Kërë e në gjënë këtë reagim të Hazreti Osmanit dhe këtë shqecim, se aqë të Hazreti Osmanit dhe këtë për këtë shqecim dhe mërzisi, te e kitë, onë e thëtë e kam përgjigje në kësaj. Për kak se ardi të ku ka shku pegamberi a.s. që është e aqështë pa tregu, se cila është doa e thëtë unë e kom përqirë, në të kom shku mastime. Kam në shkre e dhe kom pa Rasulullah këtë nga tregu. Për një doa thëtë e nuk mujtë e në u largove të cila është haja doa. Dhe subhanallah të ashtë të nxarja e selamin të bëhet arsy që më zbulu nga Saadi, Saadi në Rokasi, sekreti që ka mujtë me metur i pa njohtur nëse Saadi nuk do të fishme përcilën pigamire në Salatu Salam Adi. Dhe të dhe kompytu në pigamire në Salatu Salam për është doaja e mëtën dhe nëmë. Dhe nëmë është Hazreti Yunusi. Tëtë nuk ka njeri tëtë i cili lutët Allahum të dëshënë mu në këtë lutje, nuk ka muslimat që lutët Allahum të dëshënë mu, për vese i pranohet të doaja dhe i largohet të lashja dhe mëzija shqecimin për cilën me cilën barfasohet njerën. E kjo lutje është La ilaha illa ente, subhanaka inni kuntum në valimi, pra është ajet në Koran, se Allahu Gjellëshanuhu në një erësira që i përmendu
i është përgjigjëm edhe ka shpetur nga rreziku që e është përnë përfundimi shkatrim, për hynë përndekje, në rësiren e natës, dhe në barkën e balenis shansat e pështimit që të zero. Por Allahu Gjellëshan hu ka mundësi me bo mrekulli. E kjo mrekulli ka ndohë kur ka bo në këtë të spirë. Subhanake. La ilaha illa ente subhanake inni kuntu këna wali. Mas pare ka të nuk shahate. La ilaha illa. Nuk ka të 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 ja Allah. E ka bo të spirë. Ka madhu Allahu Gjellëshan hu. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Po ka thonë shta, po ka thonë ja Rabbi, fatuna i ka bërë pa drejtë dhe drejtës time. Allahu ju ka përgjigjë dhe ka bërë mrekullinë që ai dal nga kjo vështërsi, nga këto ërësira dhe belashe të tunë, po një lutje dhe një zotë njohtun, po vend që ditë shumë, që kur s'ka bërë lutje nga ato. Barë në barenës të punë dhejtë, s'ka bërë ati kur dikush me bërë këtë lutje. Ato ka qenë, dhe hapi nga mberi Allahu që në shërë një, Hazret Yunusi dhe kjo është një prej dhëhat lutjeve, prej ajete dhe Kur'anit, që e kanë prej shumë madhe, për besim parë me kënu edhe me gjetu në zjedhe, shqetsim dhe pastrim shpirtnor dhe ofrim të këmshirë Allah në Gjereshahu se nuk ka njëri paradime, nuk ka njëri bankate, nuk ka njëri që nuk ka në shqetsim një jetër në ti, po kur i pështetet Allah në Gjereshahu dhe kërkën shiren dhe falin e ti, gjitha vështërsi dhëhat letësohet dhe bëhat gratë dhe ndërin e ofrim të këshira dhe rahmeti Allah në Gjereshan. Allah në bëhë nga të ti në besim parë dhe oshtëm sinqer, që të cilë dhe mjekur në kohëzimet dhe shemën e përkryrë i dashurit ti Muhammed Ali Sallam Sallam, në e fanë fatë, në profesor rrugën e besimit dhe në ndërat me ndërime dhe ti ashtu si ka ndërru rrugë të ti ma të dashur. I ka Allah në Gjereshan mu dhe në bërë nësim që të të ndërru të fundinin të marë dhe të mirë me iman nga të dunja e mune e alim asari dhe ama rasir dhe Muhammed në të mundin wa ala dhe alim në sahib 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 dh